Vlezëri shqiptarë Arnold dhe Artan Balla, të njohur si Vlezrit Balla, kanë vendosur një rekord të ri botëror për aftësitë e tyre mbreslënëse në disiplinën rolla bolla. Ata arritën të kryejnë 11 pomba dhe një pasnjëshme, duke mbajtur një person mbi një tabelë ekuilibri. Për këtë rekord, Arnold ishte shtrirë në bark ndërsa Artani qëndronte në majtë të tij, duke rrotulluar drasën dhe duke rregulluar pozicionin për të ruajtur ekuilibrin. Ky është rekordi i dytë botëror që kanë vendosur së bashku. Ata gjithashtu mbajnë rekordin për qëndrimin më të gjatë me sy të lidhur në një rolla bolla, të vendosur në kokën e një personi, me një kohë prej 61.59 sekondash. Këto arritje kanë nevojë për sinkronizim të përsosur, forcë dhe përqendrim të madh nga të dy vëllezërit. Ata kanë punuar si akrobat cirku për më shumë se 15 vjet dhe jetojnë në New York. Artani dhe Arnoldi thonë se ky rekord është një përzierje e rutinave të tyre të palestras dhe përfaqëson një moment të veçantë për karrierën e tyre artistike. Sekreti i kësaj është që dy mendje duhet të jenë në një, në mënyrë që të jemi të suksesshëm, thonë ata.